Mas Vranjevcit, klasën e parë gjyzeturin e dytë e kom vazhdu në Maqedoni. Do me thonë, për një 6 vjeçar, me shku në tre shkolla, pak emocionale. Qëndrum Vranjevc për një kohë gjatë, në familjen e Axhit Ramadan. Aty unë u regjistrova edhe në klasën e parë, edhe profesor e kom pas një prej fshatit Risinovc, arsimtar në atë kohë, Qeriqi mbiemrin. Aty ke shumë i dhënë mas mësimit, edhe që me thonë ashtë u konë edhe baza jem jetësore, se e kena pas një simpati prej që kemi ikë, do me thonë, i kemi lëshu vendin tonë, edhe jemi konë shumë përkrahun në pjesën e shkollimit. Na ka nejtë shumë gati, gjithmonë na kanë marrë si shembull, për shembull që ky është Gendriti, ka ikë prej malit, ka ardhë këtu për me kry një pjesë të shkollës, nashta me shpresën që sa ma shpejt kena mu kthy në shpit tona, me vazhdu ato ku ka mbet, do me thonë gjithmonë me shpresë për çlirim të venit. Parashkollor, do me thonë moshën 5 vjeçare, e kom kry në Kishnarekë, në vendin ku jom lind edhe jom rrit, edhe hala, që me thonë, jemi në atë pjesë, jetojmë. Prej aty, fati që na ra me u shpërngul prej një vendit vendin tjetër, unë klasën e parë e regjistrova në Vranjevc, në Prishtinë. Një gjyzetor e kom kry, se më kujtohet kur librezën e kom qu në familje dhe i kom pas krejt peshe. E mas Vranjevcit, klasën e parë gjyzetorin e dytë e kom vazhdu në Maqedoni. Strugë. Do me thonë, për një 6 vjeçar, me shku në tre shkolla, pak emocionale. Kishnarek, Vranjevc, Strugë. Strugë, Dolloguzhd. Interesant. Jum kthy shumë tash në atë kohë, në atë pjesë. Prioritet e na u konë shkollimi, familjen tem, me, që me thonë, na kanë rritë me bujqësi, me qysh kanë mujtë për me na pru këtu ku jemi. Edhe. Çka të ka punu baba, nona, kallzo ma pak? Babi në KEK përpara ka punu si arkator 35 vjetë. E nona u konë amvise në shpi, po me mundin e saj jena shkollu. Se me një rrugë, 5 studenta jemi konë. Motrat kanë kry fakultetin, vllau ka kry fakultetin, fatmirësisht tash edhe unë e kam kry. Edhe jem krejt shkollum se cili jem profesionet tona.